Pse trenat nuk kanë rripa sigurie? Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Në disa vende evropiane, si Italia, e cila është e famshme për hekurudhat, është zgjedhja nr. 1 për këdo që dëshiron të udhëtoj brenda kufive. Megjithatë, nëse dikush nuk e ka vënë re, nuk ka rripa sigurie. Pse po ndodh kjo? Kur futesh në makinë, lëvizja për të vendosur rripin e sigurimit është automatike tani. Edhe në aeroplan, nëse nuk e vendosni rripin e sigurimit, ai nuk ngrihet për asnjë arsye. Në tren, megjithatë, edhe nëse dëshironi të vendosni rripin e sigurimit, nuk do të gjeni një të tillë sa do të kërkoni. E çuditshme? Kërkimet kanë treguar se mospasja e rripit të sigurimit është mënyra më e mirë për ta mbajtur pasagjerin më të sigurt në rast aksidenti. Si është e mundur kjo? Në thelb, Bordi Britanik për Sigurinë dhe Standardet Hekurudhore e mori përsipër ta shpjegonte atë, i cili u kujdes të studionte 6 aksidente treni që kishin ndodhur midis viteve 1996 dhe 2004. Një studim i bërë me kukulla, të cilat u rrotulluan aq shpejt dhe aq fort, si pasoj patën lëndime në qafë. Duke studiuar të 6 aksidentet në të cilat 11 persona kishin humbur jetën dhe duke marrë parasysh të gjitha rrethanat e mundshme, Bordi Britanik i Sigurisë dhe Standardeve të Hekurudhave zbuloi se nëse të gjithë do të kishin vendosur rripat e sigurimit, 11 vdekjet do të ishin 88, 8 herë më shumë se numri i viktimave. Pse? Sepse pasagjerët do të qëndronin në vendet e tyre dhe kështu hapësira e mbijetesës do të reduktohej shumë, pasi ata do të fiksoheshin në vendet e tyre. Diçka që nuk merret parasysh dhe nuk është e nevojshme në trena, pasi ngadalësimi i mediumit është shumë më i ngadalt se të gjithë të tjerët. Prandaj, pasagjerët nuk rrezikojnë të nxirren papritmas nga vendet e tyre. Kështu, konkluzioni i Bordit Britanik të Sigurisë dhe Standardeve të Hekurudhave ishte se për sigurinë e pasagjerëve në trena është e nevojshme të mos ketë rripa sigurie. Tingëllon e çuditshme, por është e vërtetë.